Me nga adaptu pak temës. Edhe e pak mura të gjithë, mura të gjithë, ikon edhe. E një kjom, të kjom ka një, edhe qëta shikojnë e këm njështë mas me një për të zonë edhe. Lojnë më ishtë një për. Se ku pa një hojnë, për ta nuk pa një, nuk pa një hojnë. E një tonë po ushajë, vërse në një një Po, një nga po, diku ma përnëj, ta t'i e ki mirë dhe se këtu dhe nuk ko ma vetë, ndoshu edhe të fojnë e të asit. Po sa më mujtë e lave me shtime kjesh, dhe? E mirë po të dhe ti që thonë e lave, ati se ma vetë, ta ma vetë të zërë më pojnë. Bravo, qështë. E, tarë po më shëja ju thonë, e kini fjollën, e kini rënën, e kini rënën edhe për kongë. Po, Shpejtimi me rështien, nisë një pak një kongë të shkuë, një herë. E, në qyrën ku kini dy senin të një jo. Qa? Edhe... I ka qënë pak një dhe i përvetë, e la ma mirë në vësimu. Një përvetë, e përveç, veç pak, gjallëve veç arkinë më shonë.